Policia e Kosovës ka njoftuar se gjatë mbrëmjes së 21 shtatorit hetuesit e njësisë së antidrogës kanë shkatruar një laborator të kokainës dhe heroinës në Prishtinë. Sipas njoftimit të policisë, ky aksion erdhi pas një hetimi 10 mujor të një laboratori në rrugën Hyzritalla në Prishtinë. Dyshohet se ky laborator për përpunimin e substancave narkotike të llojit heroin dhe kokainë është përdorur nga të dyshuarit për një periudhë kohore, ku pas përpunimit të substancave i paketoni në doza të vogla për shitje në rajone të ndryshme të vendit, thuhet në njoftimin e policisë. Lidhur me këtë aksion reagoi edhe ministri i Brendshëm i Kosovës Xhelal Zvelça, i cili tha se ky është laboratori i 19 i shkatëruar në 3 vitet e fundit, periudhë gjatë së cilës u tha se janë shkatëruar mbi 2500 kg të llojeve të ndryshme të drograve. Kjo betejë do të vazhdojë dhe askush nuk do të jetë i paprekshëm e i fuqishëm para ligjit. Ky fenomen që rrezikon jetën e fëmijëve dhe rinisë son dhe që po shkatron harmoninë në familjet e vendit ton, do të goditet në vazhdimësi dhe pa mëshirë nga ana jon, shkroi Zvelça në Facebook. Aksionet të tilla janë raportuar edhe në të kaluarën në Kosovë. Në maj të vitit 2022, policia e Kosovës shkatroi dy laboratorë të drogës, një në Veri dhe një në Ferizaj. Gjatë atij aksioni u zbulua një laborator i kultivimit të marijuanës me mbi 10.000 bim të gatshme për të shitur ilegalisht në treg. Brenda 6 muajve të vitit 2023, nga përdoruesit e substancave narkotike janë konfiskuar rreth 5 gram heroin, rreth 58 gram kokain dhe rreth 1 kg marijuan, deklaron të policia e Kosovës. Në të njëjtën periudhë, si pasaj nga trafikuesit e substancave narkotike në tërësi, janë konfiskuar rreth 2.6 kg heroin, 4.6 kg kokain dhe rreth 303 kg marijuan, 3.5 kg hashash dhe rreth 1 kg ekstazi, 120 gram amfetamin dhe rreth 2 kg drogra të tjera. Ndërkaq për veprat penale, blerja, posedimi, shitja dhe shpërndarja pa autorizuar narkotikëve, substancave psikotrope dhe analoge, si dhe për kultivimin e bimës së hashashit, kokainës ose bimëve të kanabisit, policia ka proceduar 291 persona dhe ka arrestuar 387 të tjerë. Me kodin penal të Kosovës është jashtëligjshme që qytetarët të blejnë, posedojnë apo shpërndajnë substanca narkotike. Ata mund të dënohen me gjob apo burgim, varësisht nga sasia dhe lloji lëndës narkotike që ju kapet nga autoritetet e rendit.